A keni urinuar në vend publik? Po. Kurse kur kapa e bekume nuk të vetë. Është e vërdet. Ata tregoj një rast. Hajde. Më kapi jashtë zakonisht urinimi. Shoma. Thënë me bukur shura. Ti u këthy prej Shqipëris. Në autostrad, ndalova veturën atë dhe dola. Po. Të skaj rrugës. Ishtë një farë si shi me buër bike. Me ta hilë. E këpër nga. A moni me në nalë që të drita me bo, Ka kalon një shleper me dy profilisa. Edhe t'ka bo. Kejt për masë. Po t'u një stanike. Jo, ti vazhdo shime ato tonë. Jo, përbes e nali. E nali, si me ta i mrapa me ta i. Pau! Une me dalim me mikun. Me dalim jo, po për dalim. Për dalim nga miku im, i cili pas ka boni gjest jo të mirë. Nuk më ka ndodhë me boksi gjana. Qysh bre s'ka ndodhë? Vend publik ti tha. Vend publik. Autostrada nuk e vend publik. E qka është vend sekret? Aty nga nga... A t'ka ndodhë nëherë mas klubit? Ja, si ka ndodhë. Kë... Pos... Pos në gotë. Pos në gotë. Nuk muj me garantu këtu që shkojmë me një po...